Shqipëria atë dhe ujin socialist dhe krizat ekonomike, shkruar nga zoti Flamur Buçpapaj. Në këtë kohë krizash gjithkujt i shkon mendja tek qeveria ose tek qeverit, sepse populli gjithmonë pas zotit ka shpresë tek qeveria e vet. Në Shqipëri gjithmonë njerëzit janë drejtuar qeverisë, sepse për një periudhë të gjatë tek ne është mohuar zoti dhe është lavdëruar qeveria. Krizat në këtë tokë janë të përditshme dhe të përhershme, një vend i bukur me pasuri e tjerë, por që banohet nga njerëz që s'kan bërë një pikë të hajrit, siç thot populli. Në shekuj ne kemi ardhur duke u paksuar, duke lëshuar tokë dhe atë dhe, saqë tashi jemi pak dhe me tokë dhe me njerëz, sepse asnjëherë nuk kemi sakrifikuar për këtë tokë dhe për këtë dhe. Vazhdimisht jemi mburur, kemi thurur lavdë udhëheqësve, kemi bërë këngë, valle dhe marrëzi kolektive, sidomos ku ndërtuam socializmin. Po tashi çdo bëjmë, sepse ne jemi mësuar të varfër, të nëpërkëmbur dhe shërbëtor të mafias së kuqe, ish sigurimit dhe djemve dhe mbesave të byros politike. Ka shpejt harruan vallne dhe na humbi kujtesa. Por çfarë është kujtesa si proces? Kujtesa është aftësia e një organizimi nëpërmjet trurit të mbajë, të ruajë dhe të rëndisë informacionet dhe të rikthejë ato. Llojet e kujtesës janë kujtesa senjorike, kujtesa afatshkurte dhe kujtesa afatgjatë. Pra, ky popull është pa kujtesë, sepse po të ishte në mend të kokës nuk bënonte kurrë komunistët dhe mafjen e sigurimit të shndëruar në oligark, rilindas, patrozhanist, demonstrues, tenderues dhe marrës tenderash e të tjerë. Kujtojmë që për afro 60 vjet këta njerëz shqiptar nga gjuha e mbasi dhe gjaku kanë bërë masakër në këtë shtet të vogël me emrin Shqipëri. Duke u udhëhequr në bazë të protokolleve të sigurimit të shtetit, këta u shpërndan nëpër parti, organizata shoqërore, morën përsëri çdo gjë, bile dhe partitë e reja që lindën në ato kohë. Të stërvitur nga sigurimi ata luajtën rolin e opozitarit, të përndjekurit, të njeriut që i kishin bërë më të këqijat gjatë komunizmit dhe luajtën bukur, saqë edhe sot neve i shkulakëve dhe të persekutuarve të vërtet na vjen veç habi si na futën. Intelekti, aftësi mendore për të arsyetuar e për të gjykuar, forca arsyese e gjykimit të njeriut, forca e intelektit, zhvillimi i intelektit. Që nga koha e rilindjes në Shqipëri kanë lindur dhe vdekur plot intelektual dhe mendimtar, që kanë shkruar, kanë protestuar për atë dheun, kanë zgjuar ndërgjegjën kombëtare, na kanë kujtuar se jemi shqiptar, se kemi lënë tokë dhe popullsi jashtë kufive tan. Kanë bërë lobingje në Stamboll dikur, më vonë në Washington, në Paris, Vjen e kudo. Pas shumë sakrificash na kanë lënë një cop tokë dhe një popullsi nomade, me barim dhe nga një pushk më shumë me vrarë njëri tjetrin, se sa me luftu për liri. Ne kemi qenë dhe jemi popull që kemi dashur gjithmonë armiqtë tan. Në fillim donim Baba Sultanin, pastaj Moskën dhe Beogradin. Harruam Perëndimin, vendin ton që kemi pasur në shekuj për atyre. E tash, si për ironi, jemi popull të orientuar në Perëndim. Por në erdhi koha që s'na do Perëndimi më. Po pse s'na përmendni neve? Janë kundër muslimanizmit, kundër shqiptarve? Apo e din se ç'bëhet këtu? Din se vidhen dhe blihen votat, din se e kanë marrë ekonominë në dorë disa pashkollca, mafje fshati që duan të marrin çdo gjë vet, sepse të tjerët, shqipët tjerë janë të djathtë dhe nuk duhet të jetojnë, të ndërtojnë hidrocentrale, të marrin tendera, të zhvillojnë ekonominë e vendit. Por për hir të tyre, ky shtet bën ose që t'i fitojnë ata të gjitha ose bëhet nami. Këta na detyrojnë të blejmë me çmime katastrofe energjinë elektrike, të importojmë dritra, ushqimet e shportës, hekurin, çimenton e çdo gjë, sepse ashtu do lopa e çmendur e Valbonës dhe mafia hoteleve ish komunist dhe sigurimsash. Dhe sipas tyre s'duhet kurrë me marrë tendera njëri nga të plani që ka themeluar pluralizmin dhe podën. Dhe me moton të gjithë jemi të bashkuar, duhet të ngrihemi të gjithë vëllezër ruqër dhe motra ulkonja, majtësit kudo që jemi dhe ta baltosim çdo gjë të djathtë. E pastaj ta detyrojmë ta xhobis qeveria e tyre e majt. Ata të sulmojnë me shtet duke ushtri në rrugë, duke harxhuar miliona për protesta dhe koncerte, dhe duke harruar se për vete janë duke ndërtuar pa leje e të tjera. Dhe motoja e tyre është se s'duhet të prodhojmë në vend asgjë. Ç'na duhet, sepse kemi 5 oligark të majt importues energjie, farmaceutike e të tjerë. Dhe ata s'duhet të ngacmojnë në fitimin e vet të çmendur se janë tanët. Shqipëria s'duhet të prodhojë asgjë. Bile kjo qeveri sa erdhi në pushtet, ju shpalli luftë heceve dhe prodhimit vendase, sepse kujtonin se të gjithë i kanë fituar të djathtët. Gjë që s'e vërtet, se në masë të madhe i kishin fituar po vet majtasit. Këta internacionalista, proletar të shndëruar në miliardierë me sulm total kanë varfëruar këtë vend e ja kanë prishur edhe ato pak ndërmarrje a SHPK që pas 19
1990-s lulëzuan. Thuaj se të gjitha po i falimentojnë ose falimentuan nëpërmjet taksidareve të tatimeve, duke mos ju dhënë më tendera dhe punë publike dhe duke i taksuar në mënyrë të çmendur, saqë shumica i kanë mbyllur dhe do i mbyllin bizneset e tyre. Dëshira. Pasi dëshira në fillim është nevojë, ajo është instinkt biologjik për mbarvajtje dhe ekzistencë së qenies në rastin e njeriut. Ajo lind dëshirë për arritje të vlerave të panumërta, vlerat të cilat marrin rëndësi të veçantë në varësi nga njeriu dhe pikparjet e tij ndaj objektit dhe qëllimit që dëshiron. Foshnja kërkon ushqim që nga momenti kur lind dhe me ditët që kalojnë nevojat e saj përsosen duke bërë së pari zgjedhje të vogla pas gjërave që i pëlqejnë, qoftë ushqimi apo lora të ndryshme. Me kohë, zgjidhja dhe dëshirat rriten sepse rriten vetë nevojat. Çdo nevojë qofshin edhe ato më primare, biologjik, lindin imperativisht dëshirë. Në rast të kundërt, njeriu nuk do të gjente dhe përsos situatat më banale të nevojës së pashmangshme. Zhvillohet e zgjatet në lumturi. Dëshira pra nuk është aq krahasim me tjetrin, siç është shpesh interpretohet, por është manifestimi vetvetes që qëndron, zotëron, tundet, rilind dhe kur nuk shteret. E kjo është ajo forcë që e bën egon të pashtershme. Neve që dëshiruam Shqipërinë si gjithë Europa, u ngritëm kundër komunizmit, kundër varfërisë, kundër mbylljes, kundër sigurimit të shtetit dhe byros politike, që për pushtetin e një njeriu ja bën Shqipërisë një të keqe shumë të madhe. Si fillim, ndërtua një njeri të poshtur pa dhe, pa fe e as familje. Së dyti, ngulën thellë ndasit jug-veri, malok lab. Së treti, pushtetin gjithmonë duhet ta ketë labo te pelena zgjirokastër. Së katërti, ekonomia duhet të mos bjerë kurrë dhe as pushtetin në duart e klasave që i vran dhe i përsekutuan për 50 vjet dhe zbatuan me shumë zgjuarsi Katovicën, saqë në mas të madhe elektorati djathti ku jashtë duke i shkaktuar një dëm të madh të djathtës së vërtet shqiptare. Ata hartuasit e protokollit të vitit 1990, drejtoria e dytë e sigurimit të shtetit çfarë dëshiron zbatuan, bravo ju qoftë, sepse ne u treguam dele. Nuk e dogjëm atë dheun për pushtet dhe para, nuk e shkatëruam ushtrin dhe policin, nuk dogjëm jugën e Shqipërisë e as veriun, ulëm kokat dhe u pajtuam me komunistat ose socialistat në pushtet të përjetshëm. Shumë nga ne ikën në Europë dhe SBA, atje fituam dinjitet, shtetësi dhe punë, por nuk realizuam dëshirën tonë të madhe, Shqipërinë natyrale, të begat dhe antare të BE-s. Ikëm ne ose u larguam nga politika dhe u alama dheun këtyre vëllezërve të serbëve dhe grekëve. Bile edhe Amerikën që derdhëm gjak dhe burgje për të për 50 vjet, sot e kanë marrë me shumë zgjuarsi ish komunistat dhe sigurimi i shtetit. Më erdhi për të shishur kur pash në TV festimin e 30 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike me SBA-n. Në fest ishin krejt nipat dhe mbesat e byros politike dhe asnjë i ish përsekutuar dhe i vrarë nga regjimi për shkak të dashurisë për Amerikën. Bravo! Unë jam studenti i parë që dhash intervistë zërit të Amerikës, redaktorit Elez Biberaj, ku në fuqi ishte akoma komunizmi e të tjerë. Se si më kujtua se di, jam mirë me kujtesën, them me veten, dhe fillova të kujtoj dëshirat e mia dikur. Sa shumë kisha. E pra, të gjitha këto dëshira s'u realizuan. Bile na kapi harresa, saqë gjithkush del sot e thot se jam themelues. Kam qenë në krye të çdo lëvizje e të tjerë, po i kam thënë, ke qenë. Veç neve që ishim në ato procese dhe u dënuam gjatë me burg jemi harruar. Kemi ulur kokën dhe heshtim, sepse dhe ne kemi rënë dakord se ky është vend i komunistave dhe jugorëve dhe se pjesa tjetër e kombit, veç se duhet të shërbejmë këtyre. Deri kur dhe më kujtuan fjalët e babait tim që thoshte, këta jetojnë gjatë. Nëse ne nuk do mblidhemi, të dalim në sheshe dhe të rrëzojmë edhe një herë socializmin me fytyrë, gjoja me fytyrë, njeriu që të le pa bukë, rrugëve dhe përfundimi dihet. Ekonomia. Ky vend e tham që s'do ketë të ardhme derisa nuk prodhon asgjë dhe i lihet në dorë luhatjeve të prodhimeve botërore të ndërvarur nga shumë lloje faktorësh. Një ditë po lexoja ekonomistin Casey dhe thash me vete, është tamam koha për të zbatuar teoritë e një ekonomisti britanik, John Maynard Keynes, udhëhoqi një revolucion në të menduarit ekonomik që rrëzoi idenë dominuese të asaj kohe, që thoshte se tregjet e lira ofrojnë automatikisht punësim të plot, gjë që do të thotë se kushdo që kërkon punë do ta ketë një të tillë, përsa kohë punëmarrësit janë fleksibël në kërkesat e tyre për pagë. Themeli kryesor i teorisë së Keynes, teori që mban emrin e tij, është konkluzionit se kërkesa e agreguar e matur si totali i shpenzimeve të familjeve, bizneseve dhe qeverisë është faktori më i rëndësishëm në ekonomi. Keynes doli gjithashtu në konkluzionin se tregjet e lira nuk kanë mekanizma vetë balancuese që të sjellin punësim të plotë. Ekonomistët keynesianistë për rrjedhoi e justifikojnë ndërhyrjen e qeverisë për
përmes politikave publike që synojnë të realizojnë punësim të plot dhe stabilitet çmimesh. Një ide revolucionare. Keynes argumentoi se kërkesa e përgjithshme e pamjaftueshme mund të sjellë periudha të gjata papunësie të lartë. Prodhimi i mallarve dhe shërbimeve të një ekonomie është shumatore e 4 komponenteve: konsumim, investim, blerjet e qeverisë dhe eksportet neto. Diferenca mes importit dhe eksportit. Çdo rritje në kërkesë duhet të vijë nga njëri nga këto 4 komponentë. Por gjatë një recesioni, forcat fuqishme shpesh paksojnë kërkesat dhe shpenzimet ulen. Për shembull, gjatë një situate të vështirë ekonomike, pasiguria shpesh gërryen besimin e konsumatorëve, duke i shtyrë ato të reduktojnë shpenzimet, veçanërisht shpenzimet për blerje të mëdha si një shtëpi. Ky reduktim në shpenzime nga konsumatorët mund të sjellë më pak shpenzime për investime nga bizneset, për shkak se kompanitë i përgjigjen kërkesës së dobësuar për produktet e tyre. Kjo ja ngarkon detyrën e rritjes së prodhimit të qeverisë. Sipas ekonomistit të Keynes, ndërhyrja e shtetit është e domosdoshme për të moderuar si periudhat e bumit ashtu edhe ato të rrezimit ekonomisë, të njohura për ndryshe si cikli i biznesit. Ka 3 themele kryesore në përshkrimin keynesianist të mënyrës se si funksionon ekonomia. Kërkesa agregate ndikohet nga shumë vendime ekonomike, publike dhe private. Ndikimet e sektorit privat në disa raste mund të kenë pasoja negative, të tilla si në reduktim në shpenzimet konsumatore gjatë një recesioni. Këto dështime të tregut në disa raste kërkojnë ndërhyrje aktive nga qeveria, të tilla si paketat të stimujve fiskal që i kemi shpjeguar më poshtë. Por rrjedhoi ekonomik si keynesianist mbështet ekonominë mikse të udhëhequr më së shumti nga sektori privat, por pjesërisht të drejtuar edhe nga qeveria. Çmimet dhe në veçanti pagat i përgjigjen ngadalë ndryshimeve në kërkesë dhe ofertë, duke sjellë mungesë periodike apo tepri periodike, veçanërisht për punë. Ai rikujtoi mosimet e Versailles dhe të depresionit të madh në vitin 1944, kur ai udhëhoqi delegacionin britanik në konferencën e Bretton Woodsit, e cila përcaktoi rregullat që synonin të garantonin stabilitetin e sistemit financiar ndërkombëtar dhe lehtësoi rindërtimin e kombeve të shkatruara nga lufta e dytë botërore. Krahas zyrtarit të thesarit të SBA-ve, Harry Dexter Heath, Keynes konsiderohet si babai themelues i Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, të cilat u krijuan në të njëjtën konferencë. Stabilizimi i ekonomisë. Asnjë politikë ekonomike sot nuk bazohet vetëm në këto 3 parime të Keynes, por ajo dallon keynesianizmin nga ekonomistët e tjerë. Është besimi se politikat aktive të qeverisë mund të ndihmojnë në reduktimin e amplitudës së një cikli biznesi, të cilin ata e konsiderojnë si një nga problemet më të mëdha ekonomike. Në vend që të shohin buxhetet e qeverive me deficite të larta si të gabuara, Keynes mbron idenë e njohur si politika fiskale kundërciklike, në të cilat ndërhyrja e qeverisë është në krah të kundërt me drejtimin e ciklit të biznesit. Për shembull, ekonomistët keynesianistë mbrojnë idenë e shpenzimeve përmes deficitit në projekte të kenë intensitet të lartë pune për të stimuluar punësimin dhe stabilizuar pagat gjatë periudhave me dobësi ekonomike. Ata mund të rrisin taksat për të ftuar ekonominë dhe për ndaluar inflacionin nuk ka rritje të tepërt nga ana e kërkesës. Politika monetare mund përdoret gjithashtu edhe për të stimuluar ekonominë. Për shembull, duke reduktuar normat e interesit për të nditur përjashtimin, ndodh vetëm kur gjendemi në situatën e kurthit të likuiditetit, ku rritja e stokut të paras nuk i ul normat e interesit dhe përjedhoi nuk e rrit prodhimin dhe punësimin. Keynes argumenton se qeveritë duhet të zgjidhin problemet në terma afatshkurtër në vend që të presin forcat e tregut që të zgjidhin disbalancat në terma afatgjatë, për shkak se siç e shkroi ai, në terma afatgjatë ne të gjithë jemi të vdekur. Kjo nuk do të thotë se keynesianistët mbrojnë idenë e ndryshimit të politikës çdo muaj për ta mbajtur ekonominë në punësim të plotë. Në fakt, ata besojnë që qeveritë nuk mund të dinë mjaftueshëm sa të jenë të suksesshëm gjithmonë. Keynesianizmi evoluon. Edhe pse idetë e tij janë gjerësisht të pranuara, ndërsa Keynes që ende gjallë, ato u analizuan dhe u hodhën poshtë nga shumë mendimtar bashkëkohor, veçanërisht të vlefshëm për të pasur parasysh qenë argumentet e dhëna nga shkolla austriake e ekonomiksit, mbështetësit e të cilës mendonin se recesionet dhe bumet ekonomike janë pjesë e ringit natyror, ndërsa ndërhyrjet e qeverisë me xhaz thjesht sa do t'i bëjnë gjërat më keq. Si keynesianistët ashtu dhe monetaristët u vunë në kritika nga ngritja e shkollës së re klasike gjatë mesit të viteve 1970. Shkolla e re klasike i konsideroi politikbërësit si inefektiv për shkak se pjesëmarrësit në treg mund të parashikojnë ndryshimet nga një politikë dhe të vepërojnë paraprakisht për të përgatitur për to. Një gjeneratë e re keynesianistësh u ngrit në vitet 1970 dhe 1980 dhe argumentoi se edhe pse individët mund të parashikojnë me saktësi, tregjet në përgjithësi mund të mos jenë racionale menjëherë, por rrjedhoi politika fiskale mund të
jenë ende efikase në terma afatshkurtra. Kriza e viteve 2007 dhe 2008 solli një ringritje të mendimit keynesianist. Këtu u bazuan themelet teorike të politikave ekonomike në përgjigje të krizës nga shumë qeveri përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Mbretërinë e Bashkuar. Ndërsa recesioni botëror çei gjithashëm në fund të vitit 2008, profesori i Harvardit Gregory Mankiw shkroi në New York Times: "Nëse do të kthehesh të vetëm një ekonomist për të kuptuar problemet me të cilat përballet ekonomia, ka pak dyshim se ky ekonomist është John Maynard Keynes." Megjithëse Keynes vdiq më shumë se gjysmë shekulli më parë, diagnoza e tij e recesioneve dhe versioneve mbetet themeli i makroekonomistit modern. Keynes shkroi: "Njerëzit praktik, të cilët besojnë se janë shumë të përjashtuar nga çfarëdo lloj ndikimi intelektual, zakonisht janë sklever të një ekonomisti të vdekur." Në vitin 2008 nuk kishte asnjë ekonomist tjetër të vdekur me më shumë ndikim se sa vetë Keynes. Por kriza e viteve 2007 dhe 2008 tregoi gjithashtu se teoria keynesianiste do të duhej të bënte mirë të përfshinte dhe rolin e sistemit financiar. Ekonomistët keynesianistë janë duke e bërë këtë përmes integrimit të sektoreve real dhe financiar në ekonomi. Sarot Jahan është një ekonomist dhe Chris Papabergoi është një zëvendës drejtor divizionit në Departamentin e Strategjisë Politikave dhe Rishikimit të FMN-s. Ahmed Saber Mahmud është drejtori i asociuar në ekonomiksin e aplikuar në Universitetin Johns Hopkins. Gjithsesi, studimi im vazhdon, por në këtë kohë krizash mendoj se ekonomistët tanë të gjithë ditur ta zbatojnë për një periudhë 10 vjeçare stabilizimi ekonomik. Duke parë që sistemi socialist me gjoja ekonomik tregu dështoi, njerëzit sot kudo në Shqipëri janë të papunë dhe bukë. Është prioritare punësimi nëpërmjet kontrollit të shtetit duke blerë prodhimet bujqësore, duke hapur vende pune në ndërtim, në minjera, në bujqësi, turizëm e të tjerë. Sot është e domosdoshme lindja e industrisë së lehtë dhe asaj të turizmit. Pra, duke prodhuar në vend fillon punësimi i madh dhe kudo sepse njerëzit janë në prag burie. Aty nis udhëzimi dhe hapat e parë drejt Bashkimit Evropian. Si mund me dalë mirë nga kriza një vend si Ioni që 40% e të ardhurat shkojnë për bukë, 30% e popullsisë janë shumë të varfër dhe 70% të papunë. Gjeni pra ju socialistë që po rrini përsëri në pushtet si dikur. Shqipëria atë dhe ujin socialist dhe krizat ekonomike, shkruar nga Zoti Flamur Buçpapaj.